Falem dhe ideas, kënaqësia ime të jem sot këtu, jo edhe me Dejan, por edhe me Zotin Denis Turabi, i cili tashmë është koordinator për organizimin e konventës zgjedhore të Tiranës, pasi duhet të ecim me shpejtësi në rrugën e zbatimit të vendimeve të konventës historike, kombëtare, dhe padyshim që ngjarja më e madhe më afër do të jetë konventa zgjedhore e Tiranës, e kryeqytetit, ku natyrisht unë besoj shumë se ajo do të reflektojë një shpërthim të jashtëzakonshëm të energjive pozitive, jo thjesht partisë lirisë, po edhe të barë shoqërisë sonë, dhe do të përfshi në të gjitha strukturat drejtuese të kësaj force, të gjitha ato prurje të reja, apo edhe shumë të tjerë, të cilët janë riaktivizuar duke besuar në seriozitetin dhe vendosmërinë atyre angazhimeve madhore që u morën në konventën tonë të qyteteve për 4 milion shqiptarë. Me këtë rast, është kënaqësia ime që të prezantoj Denis Turabi, i cili është shumë i njohur për anëtarët e Partisë Lirisë në terren, jo vetëm në njësinë dy, po kudo. Është shumë i njohur, sidomos për gjithë ata që kanë kontribuar në Lëvizjen Rinore për Integrim, është një nga themeluesit që në moshën 18-vjeçare të PSI-s në vitin 2004, pjesëmarrës në të gjitha fshatat zgjedhore lokale dhe kombëtare, një njohës i shkëlqyer i terrenit dhe i qendrave të votimit, sepse në fund fare betejë finale është ditën e votimit dhe është në çdo qendër votimi, dhe ky do të jetë fokusi i gjithë organizimit tonë të jashtëzakonshëm që vetëm sapo ka filluar. Brenda një javë do të mbledhet konferenca e përkohshme e Tiranës, e cila do të marrë vendimet për mbledhjen e konventës zgjedhore të Tiranës, ku nga çdo qendër votimi do të jetë minimumi përfaqësimi me dy delegatë të zgjedhur dhe rreth 2000 delegatë në total. Do të jetë një konvent shumë e rëndësishme, sepse ndërkohë pesë prioritetet përpunohen dhe konkretizohen akoma më tej. Dhe po kështu dihet që betejë për Tiranën është edhe vetë betejë kundër plerave, është betejë për mbrojtjen e mjedisit, të shëndetit, të qytetarëve të Tiranës, të cilët janë më të rrezikuar se të gjithë qytetarët shqiptarë kudo tjetër. Është betejë për mbrojtjen e hapësirave publike që kanë mbetur dhe padyshim është betejë për përfshirjen e gjithë trimëve dhe të rejave në politikë, sepse kanë të detyrueshme të merren me politikë në mënyrë që ta bëjnë atë më të mirë dhe ta vënë në shërbimin e tyre dhe të mos jenë viktima të politikës e cila deri tani i ka arritur objektivat e saj për t'i përzënë nga vendi. Tani ka një program të qartë, janë 5 prioritete për 4 milion shqiptar plus, kështu që tonin edhe gjithë procesit të organizimit në nivel kombëtar, pa dyshim që do t'i japi Tirana si gjithmonë. Faleminderit. Zoti Meta, keni një koment për vizitën e kryeministrit Rama një ditë më parë në Greqi, për deklaratat e tij dhe për qëndrimin se Partia Socialiste e do votën e diasporës, por duhet dakordsi parlamentare për këto? Tallavaja më e fundit që u zhdrua në një fortunë memesh anëmban globit, nuk çudit askënd, është një regjim i kalbur dhe i korruptuar në palc. Të gjithë i kam parë dhe i dinë se si administrata e bashkive të drejtuara nga Rilindja dhe administrata shtetërore, sidomos e qarqeve të jugut dhe të juglindjes së vendit, zhvilloi një ekskursion në Athinë dhe është një rast i qartë i shpërdorimit të
pozitës kryeministrit për qëllime partijake dhe tërësisht abuzive, duke shkullur gjithë administratën atje. Natyrisht ishte pa mundur që të kaloj koha pa këngëtarët dhe këngëtarët e njohura atje, dhe fundit ky ishte ndoshta vetëm element pozitiv për ata pak shqiptarë që kanë shkuar me dëshirën e tyre në atë Tallava. Për sa i takon votës, Partia e Lirisë ka qenë është për votën e diasporës që di ajo që sot. Po ndërkohë opozita do të ketë takime dhe ture me diasporën, me shqiptarët, pasi që ndodhen? Pasi diskutim, me zi po presin çunat në Angli, në Wales, pa lenë Glasgow tani mas fitores të derbit, kjo është javë shumë e rëndësishme për ne, pa dhe pa diskutim në kudo, do të ketë një, ka një shpërthim të gjithë diasporës, dhe ne kemi një organizim të ri, dhe pas si diskutim do ketë një shpërthim në Athinë, në Selanik, kudo, në Itali, gjithandej. Ata e dinë shumë mirë kush i ka përzënë. Dhe ata e dinë shumë mirë se kush do t'i rikthej në vendin e tyre. Kush do t'u japë mundësit që t'jetojnë me dinjitet në vendin nga është bërë çdo politik për t'i larguar shqiptarët, për t'i mbajtur larg, edhe me atë tallavan që ka kushtuar me 10 milion euro, tallavan që ka kushtuar 10 milion euro atje, mund të ishin dyfishuar pensionet për gjithë ato qarqet që u shkull gjithë administrata patronazhiste. Ishën se nesër është protesta e radhës para bashkisë, a do t'jeni ju në këto protestë, zoti Meta, dhe a mendoni se kanë prodhuar efekt protestat e vazhdueshme para bashkisë, duke qenë se kryebashkiaku është ende aty në detyrë. Faleminderit. Lidhur me ish kryebashkiakun nuk mund të them se çfarë pune apo detyre po bën për momentin. Protestat nuk ndalen, Partia e Lirisë është atje. Teddy Blushi është një flamur më vete në këtë protestë si zakonshme, bashkë me Klevis Balliun, me Belin Kliqin, me gjithë përfaqësuesit e opozitës, dhe besoj postimi që sa përpashi i zotit Klevis Balliu është një arsye tjetër për të shkullur gjithë Tirana, do më thënë paguen ka shumë lek për plera, leqin që në torë s'ka, po plera kudo. Mjafton të shikoni postimin e Klevisit, plus që qytetarët i shikojnë plerat në rrugë. Nuk ju mjaftojnë vetëm ndotja e ajrit, që është 20 herë më e lartë se kudo tjetër, por edhe paguaj 10 fishin për plerat, edhe plerat po mbysin Tiranën. Zoti Meta, ditën e sotme ka patur një protestë nga fermerët e Beratit dhe të Fierit, të cilët akuzojnë qeverinë se pyrçon drejt falimentimit. Tani fermerët nuk besoj se kanë shpresë te kjo qeveri, protesta tyre flet vetë. Protestat atyre do të bashkohen gjithë shqiptarët, sepse shkatrimi i fermerëve si ka synuar pikërisht zbrazjen e Shqipërisë, të rajoneve të tëra, të zonave nga më patriotike të vendit, nga më me traditat të vendit, edhe tani besoj është detyra e jon të bëjmë të qartë të gjithë atyre që punojnë në bujqësi, në blegtori, në agropërpunim e tjerë, programin tonë të Partisë së Lirisë, i cili është programi më konkret, i cili është programi më i verifikuar si suksesshëm, sepse kemi marë modelin e Maqedonisë, njëri kohë, ndërkohë që do ta përmirësojmë me programin elektoral që doli fitues në mënyrë fantastike në zgjedhjet e fundit atje, dhe absolutisht ne do ta bëjmë atë më mirë se Maqedonisë, sepse potencialet e Shqipërisë janë shumë më të mëdha, jo vetëm në fushën e bujqësisë, në fushën e blegtorisë, të ushqimit, jo vetëm përse takon klimës dhe avantazheve, sidomos në fushën e perimeve, por ne kemi dhe një pasuri detare të jashtëzakonshme dhe do t'i shfrytëzojmë në shumë mirë se detani të mirat detare që s'mund t'jenë me monopol i Edi Ramës dhe shokve të ti, dhe pa ti të shim që dursi një dhe dursi dy do jenë shumë lartë se sa shkupi një dhe shkupi dy. Nuk po flasë pasaj për Fierin apo për Lezhën. Faleminderit. Në merak tjetër.
Atëherë faleminderit, sot në mbrëmje kemi prezantimin e Komisionit Politikës Qashme të Partisë Lirisë bashkë me kryetarin e Komisionit Politikës Qashme, ambasador Neshon, dhe aty do të kemi mundësi të komunikojmë edhe lidhur me prioritetet tona kryesore në fushën e politikës të jashtme. Faleminderit.